58 vjeçari Tefik Tashi, i cili disa ditë më parë vrau me sopatë kunatën e tij, është lënë në burg nga gjykata e Elbasanit. Pas nisjes së seancës gjyqësore, gjykata ka vendosur që ta lërë në burg të akuzuarin. Viktima 44 vjeçaria identifikuar si Alma Qevani, motra e bashkëshortes së tij. Ngjarja rënd ndodhi në fshatin Kusarth të njësisë administrative Bradashesh në bashkinë e Elbasanit, ku 44 vjeçaria u godit për vdekje nga kunati 58 vjeçari, i cili jetonte në shtëpinë e familjarëve të bashkëshortes. Pas shoqërimit të polici, ai rrëfeu se e kreu krimin i vetëdijshëm, pasi kunata e tij Alma Qevani e kishte ofenduar. Referuar dëshmisë së 58 vjeçarit raportohet se autori i dyshuar ka rrëfyer se kunata e tij nuk i kishte shtruar drekën dhe se krimin e ka kryer me vetëdije të plotë. Edhe në seancën e sotme autori i dyshuar nuk ka shprehur asnjë pendesë për krimin e kryer. Ngjarja rënd u shënua në fshatin Kusarth të Elbasanit, ku Alma Qevani u godit me sopatë nga kunati i saj Tefik Tashi, 58 vjeç, duke ndërruar jetë në spitalin e qytetit.